Përshëndetje Ministrisë së Bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapsirën e fleshit informativ të orës 8, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Ish presidenti i klubit futbolit Partizan, Paro Laçi, i ftuar në Report Televizion, bëri publike faktet e reja lidhur me aferën e privatizimit të ish kompleksit sportiv. Laçi tha se daja i Maltezit bënte presion emër të Sali Berishës për lirimin e trollit. E djatha italiane kritikon Berishën për shëndrimet mbi marrëveshjen e migrantëve pas një telefonate të ashpër të numri 2 të qeverisë italiane, ndaj ish kryeministrit. Berisha u tërhoq publikisht dhe tha se nuk do të protestohet për ta kundërshtuar. Një 30 4 me 2 Islandën, kanë fituar edhe Spanja, Portugalia e Austria.